Ați arătut ce ește mie? O păi nu te kisha mi să scuza me full cor. Ce ești scuza me full cor? Ni her mu mund zë gjoki mu e fulli për krej. Tu ja nis pe fillimit e dhe në të fundi. Jo, mërë se s'keni ka mu mi kërkosh, as të një. Shonë të në kërta, ta një bakë të kërta. O, ba, mështë. Po për të pishta shumë të. A, ba, njëni. Se më rësë përfëni për mu, se s'keni që me full. E unë e kam që me full për juve. A, unë e kam një listë e ka. Qatë listë e kam une. E unë e një listë e kam. Që të cëllë tash. Njerës, ta morëm qëto 10 vinca. O, pite, se kja menën e modhe e ka. Për bret ju ka zëj që a kom vish. A ma mund telefonu vish pak që t'ja. A bret. Që a kom vish njerës? Po ingje se me pas 50 vjetë. Qys me ingje që pa... Por ingjeri... Po ingje... Qyre, ta shka dojnë më dërin me këmisha. Hajtë se të një ma vën e qili kështë. Që ingje e ri. I pas ke harru pantollat. Po e shku i dhep. Pantollat të jeme. Gëpe, ki kam. Dramat e lule, o Toni. Që bëbëja ka me fitu lujen të unë. Bebe, sa unë e je? Shpirti, bëtër! Ajde një sot, s'ka mas lukë. Nga për Aida, ma. Hej, kina me shku të Aida dhëtë, që pa esë në ma, hajtë vishë e shkë. Unë i pëndër. Ajde me vitin kërë, se këtë qypin atë në të kërë. Ti mojnë, hajtë. Prit gjishme. Këtë asë të dalin atë i shkë, atë mja vogët. Njetë. Ok. Qështu ka dole, o kje mazurja, jalla ka me dole. O, me sy soja meri. Qërë, po të presë në kërë. O, jenë atë e së një. Shumë. O njerë, po lovini edhe mujtë smaltore. Vëhet vincat e morën. Mo, mëre, me s'pëlla shto. Po, po, po! Bëbëja, komentoja? Jo, jo, unë nuk e kam geto orëmën krejt. Bebe, fitë më lujën se për ndryshe... E në shej screen recordin pasha re. Jo, ma shtrashaj! Ma shtrashaj! Prit, prit, prit. Buki, bre.
That's was funny, yes, funny, ja? En tjuven skriver att kodin på linje, ja? Familie, skumme se, Europa. Hon är hopi med chef kunder man, apo i lunen han med lun. Aha, hopi med chef kunder man surs. Nuk mujta me mamma lui, jag stöj, skur të tron. Panoi. Yes, Inka. Nej, scheisse, der har trevann du. Ta s'po vinë. A s'po vinë mama jeta? Jo. Okej. Pra? Në kërkës. Te? Në kërkës. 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 O, bre. Më mirë kemi të antë këa këndë. Kemi të antë këa këndë. Po të ingjëron. Qaj bjëm po të ingjëron. Ingjëron. Sona, falemderit. Veç lipe në Instagram emre në lokale. A, po ata e di. Veç adresën kështu nuk e di, po vim në e që i ti. A? Bret. O, që ke Instagram e i këtë në shumë. A. A, veç pa. A, në me. Ej, bre, o, dopsir. Që që shumë pa, dopsir, dopsir, dopsir. Veç... O, Arjan, pardon, bort paske o shpirë të. Që o mëjtë në petë? O mjëllën, faleminderit! O mjëllën, faleminderit! 10 minuta me kjerë. A ne, mëjtë është... Ku, ku, kështu ja jo? Ti, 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 ti! O, shërët! Kam të vinë brellë. Brellë, më. Më bo. Hullë. Ka? Valla nuk dhije, ne. Në kratë djallë. Gjërë, Lonzi. Ta në më sanë i nashku nga, Lona. Ta më të vëzitë, o mu. Unë jam të vëzit edhe të vëzit myti, a mërvesh, të myti mëre. Hehehehe.